Beatrix Ramosaj publikon një foto të pazakont në Instastory në profilin e saj në Instagram. Ajo ka ndarë një foto të sajon, por ajo që bie më tepër në sy është kapelja që mba në kokë dhe fotoja në kapele është një dem. Demin në shtëpina Big Brother VIP sigurisht që ishte i personalizuar për Donaldin, pasi Romeo ato e quan Demi Vëllajt, gjithashtu edhe Donaldi, vëllain e tij binjak e quan Demi Vëllajt. Beatrix Ramosaj ka dashur të jap një mesazh me kapelen që mba në kokë pasi asgjë tjetër nuk dukej në fytyrën e saj, syt i kishte mbuluar dhe ka dashur që gjithë vëmendjen t'i jap kësaj kapele, duke dhënë kështu një mesazh të koduar për Donald Veshaj, ku vetëm ai mund ta zbërthejë mesazhin që Beatrix Ramosaj ka dashur të përcjellë me këtë foto.